9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Virja e hart. Koha për kandidatin e parë potencial për të fituar Volkswagen Up ka skaduar. E ju vazhdoni të dërgoni SMS sepse me njëherë pas të parit dhe të bëjmë përgjedhjen e kandidatit të dytë. Dhe tani fillon rrotullimi i numrave. Të mësojmë se kush do të jetë kandidati i parë në rastin e parë. Ndërsa, e dini se pas ti kandidati do t'jetë me njëherë i dyti. Ju vazhdoni të dërgoni SMS-it e juaj për derisa na presim që të ndaloj diku numri, të realizojmë telefonatën, të njoftojmë personin e fjalë që është i përzgjedhur si kandidat potencial për fituar Volkswagen Up, e ju shënoni në 55555 dhe shkruani ari 044-7125. Dhe dy numrat e fundit. Kyçeni telefonin ju lutëm, shpejt e shpejt, sepse vetëm edhe një rast tjetër na ka mbetur që t'ju thrasim. Në të kundërtën, na duhet të përzgjedhim një numër tjetër. Për momentin nuk mund ta kontaktojmë. Nuk mund ta kontaktojmë për momentin. Sërish. Kjo është hera e tretë. Ju dërgoni shpejt e shpejt SMS-et sepse dikush duket u ka lënë fatin juve. 044-7125 dhe dy numrat e fundit. Presim për pak qaste. Kjo është hera e tretë. Shumë shpejt do e bëjmë përzgjedhjen edhe të numrit të dytë dhe kandidatit të dytë potencial për të fituar Volkswagen Up. Si duket... Po, presim cingërimen. Numri... Për momentin nuk mund të kontaktojmë. Na vjen keq, por me gjithatë, kjo është një rast i lëmë për dikë tjetër. Ne me njëherë shkojmë në përzgjedhjen e numrit tjetër vërsonde. Të mësojmë se kush... E ka pasur këtë fat që dikush e ka telefonin të shkyqur dhe i le mundësin dikuj tjetër që të vi këtu në javën arshme të garoj dhe ndoshta të fitoj Volkswagen Up. Por rotullon numrat, ju vazhdojnë të dërgoni SMS-et sepse e dini, bëjmë përgjedhjen kandidatit të dytë më pastaj. Kemi në Gjermani dika. Gjermania. 0041-1723-8973. Dhe dy numrat e fundit. Presim, tani në Gjermani na duhet pak më tepër kohë që të dëgjojmë atë tingullin, po. Presim me një duart rokitje si kemi në lidhje. Alo, mirëmbrëma. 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 Mirëmbrëma dhe përshëndetje nga Thirrja e Art, ju jeni kandidati i parë potencial për Volkswagen Up. 9, 8, 7, 6, 5. 4, 3, 2, 1. Virja e hartë. Tash do të kuptojmë se kush do të jetë kandidati numër 2, i përzgjedhur si kandidati i dytë, i cili do të vijë javën e ardhshme këtu në skenën Thirrjes së Artë dhe do të kandidoj për Volkswagen Up. E ju mos harroni se ne kemi edhe dy kandidate tjerë, ende të pazgjedhur dhe do t'i përzgjedhim për pak çaste. Pasi të kemi kontaktuar me kandidatin e dytë, e po ashtu më saroni ju që po dërgoni SMS dhe po shkruani banesa, se do të bëjmë dhe përzgjedhjen e një kandidati për banesën mbylljeshme. 049-1801. Dhe presim tani se kush do të jetë ai i cili është kandidati numër 2, ai apo ajo, këtë rast. E kemi si duket me njerë lidhjen. Po së është më afër, 049. Është nga Kosova dhe do ta presim në një dorë trokitje. Alo, mirëmbrëma dhe urime. Urime, urime. Mirëmbrëma. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Dhe shtypim butonin të mësojmë se kush do të jetë fituesi apo kandidati numër 3 të Thirrja e Artë. Për natën e sëmtme për të fituar Volkswagen Up, javën e ardhshme, vetëm një javë dhe ju vini këtu, tek studio Thirrjes së Artë, nërse unë punisim një herë drejt butonit, sepse do të përgatisim për herën tjetër. Nërsa presim që të ndaloj numri diku, ka ndaluar. Është numri 045-3246.
Të mësojmë se prej nga vjen sa SMS ka dërguar, si quhet, dhe do t'jetë kandidati numër 3. Ndërsa ju dërgoni shpejt SMS-et dhe shkruani Ari, sepse do të bëjmë përzgjedhjen e kandidatit të katërt më një herë. Alo, mirëmbrëma. Urime. Mirëmbrëma. Ju jeni kandidati i tretë i përzgjedhur për të fituar Volkswagen Up. I wanna bring you up. I wanna bring you. 9 8 7 6 5 4 3 2 1 E tani kuptojmë se kush do të jetë kandidati numër 4 për sonde. E ju vazhdojnë të dërgoni SMS-et e juaj, sepse nga momenti që, apo themi nga ky moment, ju që shkruani Ari, do të thotë deri të dielën tjetër do të kandidoni. Çdo nat nga një telefon, e po ashtu të dielën mund të jeni kandidati për zgjedhur për Volkswagen Up. Ka ndaluar numrin në Zvicër. Mësojmë se kush do t'jetë në Zvicër. Interesante, nga Gjermania, nga Zvicra, si duket, çdo javë po kemi kandidat të vendeve të ndryshme, sidomos Gjermani, Zvicër, Kosovë, këto janë më të shpeshta. Por të mësojmë se prej cilit vend është nga Kosova. Mire tha veni më herit, nga kjo moment dërgoni SMS dhe shkruani banesa, sepse me një herë do t'kemi edhe kohën e caktuar për të gjithë ju të cilë dërgoni SMS, dhe njëri për juve do të përzgjedhet si kandidat i radhës. Shkruaj 55 555 dhe shkruaj banesa, shpejt e shpejt. Alo, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, ben. Së është numri im. Provoj me njerë, se si duket lidhja është shkëputur. 0, 0, 4, 1, 7, 6, 7, 3, 5, 9, 7 dhe 2 numrat e fundit. Të presim. Kujdes me bateritë, kujdes me telefonet, sepse ju ikën në rasti. E mos lëshoni rastin, jeni kandidati numër 4 në qoftë se lajmëroheni sigurisht. Një rast ju humbi tani, nuk jeni lajmëruar për herën e parë, presim herën e dytë. E besojmë se do të lajmëroheni. Kemi si duke linjën. Sepse Alo. Urime, urime. Urime, urime. Ju thrasim nga Thirrja e Ardhë, zotëri, e dim që jeni në Zvicër. Ju përgëzojmë, jeni kandidati i katërt për të fituar Volkswagen Up. Dhjetë, nëndë, të, shtatë, gjashtë, pesë, katër, tre, dy, një, zero. Dhe e ardhë. Nga ky moment tani presim dhe lutim Marigonin të shtyp butonin dhe ti sjellim dikujt fat. Do të mësojmë se kush do të jetë kandidati i cili do të kandidojë më pastaj për banesën. Dy dhomë, se që ndanë Thirrja e Ardhë, po rrotullohen numrat, ne pozicionohemi te telefoni rrallë. Po rrotullohen, po rrotullohen, nga ky moment që ju vazhdojnë të dërgoni SMS të shkruani Ari e po ashtu dhe banesa. Nërsa ka ndaluar, do të thotë numrit tek 045-5325. Dhe presim tani se kush do të lajmërohet. Roli bën rrotullimin e numrave, ndërsa e vëzhgojmë unë Marigona dhe po ashtu Juria, e cila na vëzhgon gjatë gjithë kohës. Nëse ju të dashur, që po na ndjekni, po dërgoni SMS. Alo, alo, urime! Urime, urime! Ju jeni me fatë, sepse jeni kandidatja e radhës që të fitoni banesë, dy dhomshë, të cilin për ju e dhuron Thirrja e Ardhë.